qytet prokundër arsenim me ato në 90. Në vend të dialogut me opozitën dhe reflektimit për t'i kthyer të drejtat kushtetuese, majoranca ka vendosur t'i hedhë më shumë benzinë zjarrit, duke zgjedhur të ndryshojë rregulloren e kuvendit për të kufizuar edhe më shumë praninë e opozitës në parlament. Partia Socialiste futi me procedurë të përshpejtuar ndryshimet në rregulloren e kuvendit, duke kërkuar përjashtim deri në 60 ditë për deputetët që ndezin flakadan në sallën e seancave plenare. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi nuk e fsheu faktin që këto ndryshime bëhen me urgjencë për shkak të situatës në kuvend. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste nuk vendos agendën sipas tirëve që bëjnë ndërkombëtarët. Unë nuk mund të marr një flakadan, të shkoj dhe unë të them hajde flasim. Gjitha legjislacionet, të gjitha parlamentet e Bashkimit Evropian kanë sanksione shumë të forta kur bëhet fjalë për dhunë, kur bëhet fjalë për flak në seancat plenare. Përmes ndryshimeve të futura në kalendar me urgjencë, majoranca kërkon përjashtime 30 ditë nga kuvendi, në rastet kur deputeti përdor dhunë fizike ndaj deputetëve të tjerë, antarëve të Këshillit të Ministrave apo punonjësve të shërbimit të seancës dhe gardës. 30 ditë përjashtim kërkohet edhe kur deputeti përmes veprimeve të dhunshme dëmton pajisje dhe orendit e çdo mjet tjetër logjistik në sallën e seancave plenare. Përjashtimi me 60 ditë nga komisionet dhe seancat plenare për një deputet kërkohet kur ai përdor lëndë apo mjete pirotehnike, tymuese, bora dhe materiale apo mjete të tjera të ngjashme brenda sallës së zhvillimit të mbledhjeve. Majoranca synon t'i kalojnë ndryshimet në seancën e javës së ardhshme, por për t'i miratuar do t'i duhen 84 vota, të cilat mund t'i gjej vetëm nëse kthejnë kokën nga deputetët e Lulzim Bashës.